Në përmjet një video gjërimit të shtëpisë të kreu të ashës Arben Taravarit dhe kandidatit të propozuar për minister të shëndetsis nga Alianca për Shqiptarët, Fatmir Mejiti, vëmërot dhe pëmëne kërkon zbardhje në rastit. Arben Taravari ka raportuar në vitin 2021 se ka blerë një shtëpi për 150.000 euro. Gjithsisht, bëjt fjal për një shtëpi në lagjen elitare taftaligje të shkupit prej 260 metra katror, ku si përfaqet e banimit shkojnë nga 1.500 dheri në 2.000 euro. Kur bëhet matematika e thjesht, shtëpia Taravari të shkojnë dheri në gjysma milioni euro. Pas vërtetimi të fakteve se shtëpia Taravari të ka vlerën dheri në gjysma milioni euro, lind pyetja se kush ka interes e edhe pse ta shes shtëpin për 150.000 euro dhe më këtë të humbas 350.000 euro. Thuhet në reagimin e partisë të Nga kjo parti, përmendin dhe shtëpin e kandidatit të propozuar për minister të shëndecis nga Ashë Fatmir Mejiti në të njëtën lagje me Taravarin. Pikërisht për balë shtëpisë, Taravarit ndodhet një shtëpi në pronsi të kumbarit të ti, Fatmir Mejitit, minister i propozuar i shëndetsis, si i blenë të dhe Mejitit dy shtëpi të tyre të blera në një vit e gjysmë dhe a janë pjesë një tregu politik. A e solon Kovacevski dhe grubi të në qeveri për mes korupcionit politik. Thuhet më tejnë reagim, Prokuroria Publike si pas vëmëros duhet të marrë iniciativën dhe të hetoj rasti në shtëpive në lagjen elitare në taftaligje të shkupit. Më herët nga ashë njoftuan se shtëpia është marrë në vitin 2021 dhe nuk ka të bëj as lidhur me akuzat e vëmëro të pëmënes.